Vitet e fundit qeveria ka zgjeruar shumë përpjekjet për të rritur shërbimet ndaj qytetarëve dhe sot jemi në një zyrë të tillë, zyrë ku ofrohen shërbime për një kategori të madhe çështjesh. Duhet të thënë që zgjerimi i shërbimeve kërkon edhe bashkëpunimin e qytetarëve me qëllim që të rritet prania e tyre në shërbimet online. Një pjesë e madhe e shërbimeve sot kanë kaluar online dhe numri i tyre po shtohet nga dita në ditë. Ndaj kërkohet që qytetarët të bëhen pjesë e këtij procesi. Përmes shërbimeve online janë kursyer shumë andralla, shumë përpjekje, shumë kohë, shumë para që qytetarët e shpenzonin për të marrë shërbime elementare, të cilat tani mund i marrin me një klik nga kompjuteri i shtëpisë tyre, nëse do të bëhen pjesë e këtij procesi. Por që të bëhen pjesë e këtij procesi është e rëndësishme që qytetarët të mund të identifikohen. Dhe për këtë arsye pajisja me kartën e identitetit është thelbësore. Karta e identitetit është kyçi, është çelësi që hap derën për të gjitha këto shërbime që ofrohen online apo në mënyrë fizike. Ndaj e shfrytëzoj mundësinë sot për të bërë thirrje qytetarëve që të nxitojnë për të aplikuar pranë zyrave të ndryshme të aplikimit, si kjo që jemi sot apo të tjera në gjithë vendit, me qëllim që mos të befasohen kur të kërkohet karta e re identitetit. Aq më tepër që po hyjmë në vitin 2021, cili është viti i zgjedhjeve, ku karta e identitetit do të jetë edhe kusht për identifikimin e zgjedhësve, për marrjen e tyre pjesë në këtë proces. Ndaj i ftoj qytetarët që të mos presin minutën e fundit, por të afrohen pranë zyrave të aplikimit, të aplikojnë sa kushtet janë optimale dhe të mundësojnë vetes aksesin, të marrin çelësin e shërbimeve. Jo vetëm për identifikimin e përgjithshëm, por edhe për një numër të madh shërbimesh të cilat do të ofrohen vetëm kundrejt kartës së identitetit. Sot, në kushtet e digitalizimit të madh, ne ekzistojmë realisht vetëm kur jemi bërë pjesë e rrjetit. Dhe në rrjet mund të futemi vetëm përmes identitetit tonë që është karta. Ndaj e shfrytëzoj edhe herë dhe përsis këtë thirrje me qëllim që mos të befasohemi në ditët apo muajt në vijim. Ndërkohë gjej rastin po ashtu të theksoj që ne po zgjerojmë shërbimet edhe për qytetarët që janë jashtë vendit. Ne kemi hapur një numër të madh zyrash të aplikimi pranë konsulatave tona në shumë vende ku nuk kemi patur. Janë 6 zyra të reja të hapur. Dhe në të njëjtën kohë gjej rastin të ftoj të gjithë bashkëdhjetarët tanë që të bëhen pjesë e procesit të regjistrimit të adresës të tyre në vendet ku banojnë, në mënyrë që të bëhen përfitues të shërbimeve të ndryshme në Shqipëri, ku edhe e drejta e votimit do të jetë njëra prej tyre.